Për shkak se qarku i Elbasanit nuk ka dalje në det dhe në pamundësi për të shkuar në plazh, shumë qytetarë u drejtohen pishinave dhe burimeve ujore për të freskuar gjatë ditëve të nxehta të verës, por frekuentimi i tyre mund të kthehet në një vend burimi infekcioni në rast të kushtet higjieno-sanitare nuk janë të duhurat. Mjekët infeksionistë në Elbasan bëjnë me dije se gjatë kësaj periudhe rritet numri i personave që preken nga infeksione të ndryshme bakteriale, mykotike e tjerë, për shkak se frekuentojnë ambiente që nuk janë të sigurt sa i takon higjienës. Me fluksin e madh të pushusave, si në plazhet publik privat apo edhe në pishina, rritja e mundësisë e infeksioneve nga ato bakteriale, ku predominon infeksionet stafilokoksike, duke vazhduar me infeksionet mykotike që kryesisht merren në shezllonat, në pishina. Kemi një tendencë që nga viti në vit duket sikur vigjilenca e qytetarëve është deri diku ka rënë të përsa i përket kujdesit e tyre higjienës personale, po edhe shërbimi, duke filluar nga pishinat dhe shezllonjet nuk i plotësojnë si duhet kushtet higjienës sanitare, pasi një mundësia për ta marrë një infeksion mykotik në shezllona, në plazhet publik ose privat, është goxha e madhe. Ne shohim për ditë hasime me infeksione mykotike dhe stafilokoksike që nga viti në vit duket sikur ka një tendencë në rritje. Mjeku gjithashtu apelon qytetarët që vuajnë nga sëmundje të ndryshme që të shmangin ekspozimin në rrezet e diellit, pasi tek ata pacientë që vuajnë nga sëmundjet e lëkurës mund të ketë përkeqësime. Tani, ekspozimi për një kohë gjatë, sidomos në periudha caktuara, me thënë nga e preferueshme është në oraret e ekspozimit në diell të jenë nga deri në orën 11 paradite dhe pas orës 5 pasdite. Dhe siç preket çdo organ i mundshëm, duke filluar nga zemra, veshka, gjendja e përgjithshme e pacientit, po kështu preket edhe lëkura, bëhet pak më sensibël, sidomos në pacientë që janë tashmë me smundje kronike të lëkurës, që mund të përmendim psoriazis ose smundje tjera mykotike të lëkurës, smundjet autoimune, që bëhen problematike në këto lloj pacientësh. Prandaj nuk është e këshillueshme të dalin në orare të gjata dhe në këto intervale kohore. Një problematik tjetër e verës është edhe pickimi nga insektet si mushkonjat, të cilat vitin që lan pas u bën shkaktare edhe për përhapjen e etheve të Nilit në qytetin e Elbasanit. Këtë vit nuk ka asnjë rast, por mjekët këshillojnë që të qëndroni vigjilent. Vjet ne kishim raste që ishin ndodhe një herë në ca kohë me West Nile virus, që një pjesë janë trajtuar në spitalet rajonale, një pjesë janë trajtuar në QSOT. Këtë vit nuk kemi pasur raste me West Nile virus. Gjatë periudhës së pikut, numri i rasteve që paraqiten në spital për ndihmë të specializuar mjekësore arrin deri në 20 pacientë në ditë.